Këtë disponim nuk do të zgjasë të shumë. Seanca se ejtës shpërfaqe një anë tjetër të krye parlamentarit. Si rallë herë, Glauko Njuca nervozua gjatë drejtimit të një seance në kuvendin e Kosovës. Fillimin e kishte me të butë. Mirë, e lusim gjithë deputetët që të kthehen sallë. Ju lutem, po e votojmë këtë marrëveshje tjetër ndërkombëtare. Lutjet vazhdonin pa ndërprerje. Ju lutem, nderuar deputet, në 86 ishim në fillim. Përgjegjësi kërkon te ka grupi më i madh opozitor në kuvend. Çka ka problem Partia Demokratike? Përgjigje nuk jepte askush. Nuk kemi kurum, por dua të them që kjo vërtet nuk është korrekte nga grupi i PDK-s. E dikur në sall, erdhi shefi deputetëve të PDK-s, për çka edhe ju dha fjala. Hajde, zoti Tahiri, thunaj dy fjallë, çka po... Kur dhe që ju teket juve, mas 2 muje, mas 3 muje, ishtini në agendë, ishtini, i bini, i nxjerni për agendët, kjo është e papranueshme. Pas këti fjalimi, do të fillante dhe debate me styre. Zoti Tahiri, unë konsideroj që kjo nuk është as pak e ndershme. Se këto fjallë kështë mujtë me thonë mbledhjet kryesisë. Vendimin që i kishin marrë si grup për mos pjesëmarrje në votimin e marrëveshjes ndërkombëtare nuk e ndryshuan me një pretekst. Në shajnë indignate, në krejt këtë dështim që jeni duke a bo kuvendit Kosovës, në krejt të neglijencë, ne nuk do të marrim pjesë në votim të këtyre marrëveshjeve. Ky fjalim nervozoi akoma më shumë Konjucën. Urna grupet parlamentare vetë vendosja. Në kraj doli shefja deputeteve të VV-s. Është më të vërtet dëshpruese ndryshimi i qëndrimit dhe të pavërteta që i thot shefi grupit parlamentar Partisë Demokratike Abelard Tahiri. Një tentim për qetësim e bën shefat e grupeve tjera opozitare në kuvend. E fjalën sërish e mori Abelard Tahiri, i cili nuk arritë të aprofundonte deri në fund fjalimin e tij. Atë çka po priti binive? Miro, mu ish mi qetësu pak. Qetësi, ju lutem. Në sall u dëgjonin të bërtitura nga të zgjedhurit e popullit. Duke parë këtë situatë, Konjucës nuk i mbeti tjetër zgjidhje. Atë ndërpritet kjo seancë, shkojmë shpejt.